Flasim për një temë interesante, e që është në interes të kryeqytetit, si zakonisht flitet shumë për Prishtinën dhe për gjelbrimin e saj në sinën e pranverës, sidomos, sepse e dim se tash nis ajo. Qelbehari, ja? Qelbehari. Po, edhe sigurisht është më e vrejtshme që çka, edhe sigurisht ato që e thamë edhe në hyrje të programit. Vetëm duhet me pas. Duhet me pas, e para. Me gjelbru. Me u kriju, me u gjelbru, ma ndje edhe me u mbajt edhe prej institucioneve, për shumë në rasti konkret kompania Gjelbër, ish hortikultura, por edhe prej neve qytetarve. Pa. Që kur shkoj me shfrytzu, me ndajt në një hapsir, thjesht me rikthy pak a shumë në gjendjen që shka qenë, ose pak të ato mbeturinat që ne i gjuajmë aty ti marim edhe ti qojnë ku e kanë vendin, po edhe me mbjellë edhe ne qytetarët një pem, një nujri, një diçka, nuk është që na kushton shumë, edhe në hapsira të përbashta. Mirë, Vjosa është me drejtorin, me Andi Belegun, nga ndërmarja publike Gjelbër, edhe na tregojmë atje për planet që i kanë për këtë sezon tashmë. Vjosa, përshëndetje një herë. Mirëmëngjesi edhe njëherë Delfina Gron. Po pra siç edhe ju e thatja me Andi Belegun, pra sekretari i ndërmarrjes publike Gjelbër. Andi, faleminderit shumë për kohën që ndahet për ne. Faleminderit juve për ftesën. Andi, pra këtë bashkëbisedim do ta nisim me fillimet e pra sina e pranverës veç po nis dhe po shohim pra që ndërmarrja juaj ka nis punën me u kujdes për gjelbrimin e për të tjera. Si po ecën puna, cilat janë planet? Mirë, deri tash ka shku ashtu qyshe kemi planifiku, fillimin e vitit kryesisht e kemi koncentruar në krasitje në shkurreve dhe drunjve, një proces i cili zgjat gjatë gjithë vitit, por kryesisht përfundohet në periudën e fundit të dimrit edhe në vjesht. Tash kemi fillu me bo përgaditje në parqeve për mbjelljen e luleve, po ashtu edhe për shkurtimin e barit për kositjen e parqeve dhe hapësirave të gjelbra të cilat menaxhohen nga ndërmarrja Gjelbër. Jemi duke punuar intenzivisht të përgatisim hapësirat në të cilat do të mbjellen lulet të cilat jemi duke i prodhuar në lulishtën e ndërmarrjes. Lulishtja jonë si vjet ka planifikuar të prodhoj dikun rreth 600.000 lule, të cilat do të mbjellen në hapësirat të ndryshme të kryeqytetit. Lulet kryesisht do të jenë të llojeve cilat i kemi pas edhe ma përpara në qytet, do të mbjellim viola, tagetes, begonia, e lojet të tjera të cilat janë të njohura edhe shumë të dashura për qytetarët e kryeqytetit. Natyrisht, gjatë punës son, kemi shumë sfida me të cilat po balafaqohemi. Sfidat kryesisht janë makineritë të cilat janë vjetruar mjaft shumë dhe jemi duke bërë tentativë që këtë vit ta shëndrojmë në vit të makinerive dhe të bëjmë modernizimin e makinerive të ndërmarrjes dhe po ashtu po bëjmë identifikimin e zonave të degraduara të gjelbra të qytetit për të krijuar hapësira të reja për qytetarët, hapësira rekreative dhe hapësira të parqeve të ndryshme kryesisht në zonat e reja urbane të kryeqytetit, të cilat kanë qenë pjesën ndërtimeve dhe në pjesën ku kanë mbetur pa parqe kryesisht në lagjet e reja, po mundohemi që të bëjmë rigjenerimin në zonave të gjelbra dhe të sjellim një pamje më të bukur për këto pjesë dhe po ashtu një lumturi më të madhe për qytetarët e kryeqytetit. Andi, pra kur jemi tek këto degradimet më të mëdha, sepse kryeqyteti veç po mbipopullohet dita ditës, cilat pjesë të kryeqytetit pra i keni më me prioritet? Ka do nisni? Natyrisht, ne mundohemi që gjitha pjesët e kryeqytetit i trajtojmë në mënyrë të njëjtë dhe në mënyrë të barabartë, por si që cika edhe ma përpara, kryesisht do të koncentrojmë në pjesët të cilët vitet e fundit kam pasur ndërtime. Besoj që shumë shpejt do të fillojmë me rigjenerimin e disa hapësirave të gjelbra në pjesën e lagjes mati, po ashtu në lagjen e spitalit, pastaj do të bëjmë edhe disa intervenime në pjesën e arbriz dhe kështu me radhë. Do të kryesisht në pjesë cilat kanë qenë
kanë qenë zona të ndërtimit në këtë periudhë, do të mundohemi që sa më tepër në bashkëpunim edhe me drejtorinë e parçeve të bëjmë rigjenerimin e zonave dhe të ofrojmë parçe më të mira për qytetarët, natyrisht duke mos i lënë anash edhe hapësira të cilat veç i menaxhojmë. Prishtina fatmirësisht e ka rritur numrin e parçeve dhe natyrisht puna jonë është shtuar dhe do të mundohemi që në këto parçe të mbjellim fidane të reja, të mbjellim lule të reja, ashtu që të bëjmë një pamje më të bukur për këtë pjesë të qytetit dhe po ashtu të shërbejmë rolin ton parsor që është gardiani i shëndetit ambiental të Prishtinës. Natyrisht një pjesë shumë e madhe energjisë tonë shkon edhe në mirëmbajtjen e parkut nacional të Gërmis dhe edhe atje ekipet sot kanë filluar punën për të përgatitur hapësirat dhe për të filluar me fazën e parë të pranverës, ashtu si e quajmë ne, me fazën e kositjes e barit, edhe do të vazhdojmë, do të thot, me mbjelljen të cilën e kemi planifikuar. Në mënyrë simbolike, mbjellja do të filloj nga nesër, ku do të mbjellen në disa pjesë të qytetit, do të mbjellen viola, pasi që viola është lulja e pare pranverës, e pas taj në vazhdem, besoj deri ka fundi i muajit prill, do të bëjmë edhe mbjelljen e pjesës më të madhe të prodhimit të luljeve të cilën e kemi në lulishtën tonë në qendër të kryeqytetit. Andi, pra krahas punës së ndërmarrjes, pra është me rëndësi që për ta ruajtur ambientin, pra duhet të ketë edhe një sensibilizim, apo jo, çka keni menduar pra në këtë drejtim? Do të ketë ndonjë sensibilizim, ndonjë fushatë sensibilizuese për qytetarët që ta ruajmë ambientin? Natyrisht është shumë e rëndësishme që të bashkëpunojmë me qytetarët për ruajtjen e ambientit në kryeqytet dhe ne vazhdimisht mundohemi që të bëjmë fushata sensibilizuese për të ju treguar që ajo që ne ndërtojmë në realitet duhet të ruhet nga ana e qytetarëve, duhet të ekzistojë një bashkëpunim dhe besoj këtë vit do të koncentrohemi më tepër edhe në sensibilizimin e qytetarëve dhe shpresoj që do të kemi një bashkëpunim më të madh me qytetarët për të mbrojtur këto hapësira të gjelbra të cilat ne po i ndërtojmë. Unë po shfrytëzoj rastin që edhe nëpërmjet emisionit tuaj dhe televizionit publik të Kosovës të bëj një kërkesë ndaj qytetarëve të kryeqytetit që të respektojmë punën e punëtorëve të ndërmarrjes, punën e madhe të punëtorëve dhe të bëhen edhe ata pjesë e dëshirës tonë të madhe për të pasur një qytet gjelbër dhe me hapësira të mira dhe të bukura për të gjithë qytetarët. Andi, krahas hapësirave të gjelbra, këtu po shohim pra që ka nisë edhe ky parku i lodrave për fëmijë, çka keni para parë? Ne kemi bashkëpunim të vazhdueshëm me ndërmarrjet të tjera publike, bashkë me ndërmarrjen publike banesore. Në disa raste gjatë vitit kaluar kemi bërë disa rregullime në disa parqe dhe besoj edhe si vjet do të vazhdojmë bashkëpunimin me ta dhe në ato hapësira të cilat identifikohen si hapësira të cilat kanë nevojë për pjesë si qendra, si hapësira të rekreacionit, besoj që përsërin bashkëpunim me ta do të ndërtojë hapësira për fëmijë, me lodra për fëmijë dhe pashtu me hapësira rekreacione për të rritur. Po, për ndërmarrjen, Andi, pra sa është numri i punëtorëve në ndërmarrjen publike? Në ndërmarrje, numri i punëtorëve momentalisht është rreth 210 punëtorë. Natyrisht, jemi të interesuar pashtu edhe të shtojmë numrin e punëtorëve gjatë këti viti, por gjitha këto varen edhe nga përkrahja që ne jepet nga niveli komunal dhe pashtu nga marveshje që kemi me ndërmarrje tjera dhe inkasimin në përgjithësi të cilë mund të bëjmë, por besoj që me modernizimin e makinerive do të kemi mundësi që të rrisim mirëqenjen e këtyre punëtorëve që i kemi dhe pashtu të mund të bëjmë më tepër për kryeqytetin me këtë staf që i kemi. Por është mangësi shumë e madhe dhe mungesa e punëtorëve në ndërmarrje, duke parë domenin e gjerë të punës ndërmarrjes, për shkak që pak e dinë që ndërmarrja e unë përveç
mirëmbajtje së hapësirave të gjelbra në kryeqytet, bën edhe menaxhimin e qendrës së kompostimit që ndodhet në fshatin Butovc, bën menaxhimin e deponisë së dheut në fshatin Zllatar, bën menaxhimin e varrezave, edhe tash do të ketë edhe menaxhimin e qendrës së qenve Ndacak që veç do të filloj punën së shpejti në Zllatar, kështu që duke u rritur domeni i punëve të ndërmarrjes, është shumë e rëndësishme që të bëjmë edhe rritjen e numrit të punëtorëve. Po ashtu ne si ndërmarrje menaxhojmë edhe me tregun automjeteve dhe tregun mobil, që janë dy elemente shumë të rëndësishme të punës sonë, prandaj besoj që me përkushtimin tonë të madh do të arrijmë që të rrisim edhe numrin e punëtorëve dhe modernizimin e makinerisë, cilat janë dy fokuset kryesore të ndërmarrjes për vitin 2024. Andi, një mesazh për të gjithë ata që po na ndjekin, posë që të dytë po shfrytëzojmë rastin dhe po i lutim qytetarët që ta ruajmë ambientin, ta duam këtë Prishtinë, këtu po jetojmë, ta kemi një ambient të pastër, një Prishtinë të gjelbër. Për diçka tjetër a ke për të shtuar? Ai është mesazhi të cilin dua ta përçoj, por dëshiroj të shfrytëzoj rastin edhe të jo të kërkoj falje, po të ju them qytetarëve që ne si menaxhment dhe pashtu punëtorë të ndërmarrjes jemi të interesuar që sa më shumë ta përmirësojmë jetën e tyre në kryeqytet, por natyrisht këtë duhet ta bëjmë brenda mundësive tona. Mund të ndodhë ndonjëherë që ndoshta jo gjithçka që ne japim për kushtim edhe bëjmë i plotëson 100% pritshmëritë e tyre, por besoj që me ndihmën e qytetarëve do të arrijmë që të arrisim bashkëpunimin edhe kështu të jemi më afër tyre duke i plotësuar nevojat e përditshmërisë së tyre. Andi, unë të falenderoj shumë për kohën edhe suksese. Ju faleminderit edhe juve, faleminderit. Agron Delfina, nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër për Andin, atëherë unë po a kaloj linjën juve atje në studio. Faleminderit ju, sa faleminderit shumë për të paraqitje. Po e shihni me Delfinin parkun edhe vërtet po na pëlqen shumë, edhe mënyra se si po mirë bëhet. Edhe frekuentimi nga qytetarët. Pra, frekuentimi aq më shumë i qytetarëve, lëvizja e njerëzve andej, duket që e shfrytëzojnë edhe mezi e kanë prit këtë, si thon, këtë kohë. Mirë shumë. Faleminderit ju. Tutje të dashur shikues, vijojmë me një kënga, po jo, me një muzikë, sepse kemi edicionin informativ të orës 9 vetëm pas pak. Para 5 minutave, pas 5 minutave kemi edicionin.